Pas dëborës tashmë qytetarët në Lezhë po përballen me ngrica të shumta në rrugë. Këtë ndodhemi në bulevardin Gjergj Fishta ku pamjet e tregojnë mjaft qartë prezencën e akullit në rrugë duke vështirësuar lëvizjen e qytetarëve. Në Lezhë sot qytetarët janë detyruar të ecin ngadalë dhe duke u mbajtur nga frika e rrëshqitjeve. Sipas informacioneve të marra pranë urgjencës së Spitalit Rajonal të Lezhës, të shumtë kanë qenë qytetarët që janë paraqitur me fraktura nga rrëshqitjet, ndërsa situata motit në rang qarku është drejt përmirësimit. Pasi rrugët nacionale, ajo Lezhë-Milot, apo Milot-Rreshen që ishin të bllokuara nga dëbora dhe akulli, sot janë të gjitha të kalueshme.